Zëvendës Kryeministri Macedonas njëkohësisht dhe Ministri Financave Zoran Starevski dhe dorëheqjen për arsye shëndetësore. Problemet shëndetësore me cilat ballafaqohen dhe këshillot e mjekëve tregojnë se duhet një kohë më e gjatë e mjekimit dhe kurimit, kështu që unë nuk kam mundësi ta kryej funksionin e Ministrit Financave dhe të numrit 2 të qeverisë së Republikës së Maqedonisë, ka theksuar Starevski në dorëheqjen e tij. Kisha kënaqësinë të jem pjesë e qeverisë që me entuziazëm të madh punoi për Maqedoninë dhe solli rezultate të cilat shumë qytetarë ndjejnë, duke nisur nga zvoglimi serioz i papunësisë, përmirësimi dukshëm i klimës biznesit, rritjet e mëdha të ekonomisë dhe eksportit, sjellja e shumë investitorëve dhe zhvillimi i politikave të shëndosha makroekonomike dhe financiare. E gjithë kjo është realizuar në vite jashtëzakonisht të vështira të krizës globale financiare dhe krizës europiane, shkruan në dorëheqjen e tij Stavreski.